Me gratësisë sot në qytetin tonë, në konferencën e organizuar në shoqata jonë, mund të përshëndesim kryetarin e komunës, Nagit Arike, përfaqësues programit Progres Europian, zonjën Bila Nukeriç dhe zotri Radula Ristovića, kolegë me të cilët kemi bashkëpunuar, antarët e Komisionit për Barazi Gjinore, përfaqësues medjave dhe ju të pranëshëm mirë se vini. Izuzetno nam je zadovoljstvo da danas u našem gradu na konferenciji koju je organizovalo naše udruženje možemo pozdraviti predsjednika opštine Bujanovac, doktora Nagipa Arifija, predstavnike menadžmenta programa Evropski progres, gospođu Biljanu Kerić i gospodina Radula Ristovića, koji malo kasne zbog vremenskih uslova, ali će nam se pridružiti, drage kolege i koleginice sa kojima smo sarađivali, članice Saveta za rodnu ravnopravnost opštine Bujanovac, predstavnike medija i ostale prisutne. Dobrodošli. Ovaj projekat implementiran je u toku ovih meseci, kao i sve prisutne koji su danas sa nama na završnoj konferenciji projekta Osnaživanje žena Bujanovca i Preševa za preduzetništvo i zadrugarstvo, a posebnu zahvalnost ovog puta kažem medijima koji su nas ispoštovali i koji su se odazvali u ovolikom broju, kada kao i uvek proprate rezultate projekta, a pre svega i da se zahvalim zato što je javni poziv u samom startu bio objavljen u svim lokalnim i regionalnim medijima. Medvrte to što bi knjesti šume male se šećata e grave këtu në Bujanovska, donëm vetëm rezultatet e parë, mund të them, kështu. Që nga dita e parë, ku ka të lindë ideja për të formuar një shoqat të bizneset e të grave në komunën tonë, ne si pushtet lokal gjatë ma kemi vendosur se do t'i japni për kraje. Për kraje dhe ta keni edhe më të tjerë, si që pat ka pas shumë të interesuar gratë të cilët mire me bizneset dhe kanë dhënë ideje të mira. Për fatë të keqë edhe programi i Bashkimit Evropian i cili finansohen nga Unioni Evropian dhe Qeveria Zvicës nuk ka pas mundësi të imbëllojnë aspekti financiar të gjithë këtë projekte të mira, por mund të them se kjo është fillimi, mbarimi sigurisht do të jetë edhe më i mirë se tash. Ne si pushtet lokal do të jemi gjithmonë në ndihmën e juaj dhe mund të jap një lajm të mirë sot, para si të vi këtu, pa edhe një takim me një biznesmen nga Bujanovca, i cili e ka gati në përfundim idejen dhe ndërtimin e objektit për të marrë me zhvillimin e tekstilit, ku kërkon të punësohen 30 punëtorë të gjinisë vendore. Ne me një herë që me thonë po dhe ne do të ndihmojmë në adrejtim dhe të gjithë ato taksat të cilat duhet të paguar në po kontribute nda i shtetit ne do t'imbullojmë, kurse punën do t'a bënë ju. Mi pre svega u ime Progresa i kako ja, tako i moja koleginica Biljana Kerić, koja je direktno odgovorna za implementaciju ovih aktivnosti, srećni da smo danas ovde sa vama iz razloga što sama implementacija projekata je pokazala kako jedan sistematski pristup nekom problemu može da dođe do konkretnih rezultata. U ovom slučaju smo imali izradu te studije o položaju žena. Radimo na poboljšanju statusa žena generalno i poslovnih žena u ovom slučaju. Imali smo odgovarajuće obuke koje su na kraju rezultirale konkretnim grantovima koje smo danas ovde i predstavili. Kao što ste u izlaganju gospođe Fazila Zemović čuli, za dva najbolja izbodovana poslovna plana bit će dodeljena priznanja našim polaznicama Jeleni Janić za prvo mesto i Jeleni Milanović za drugo mesto. Ekšaljutin kreatora e šoqate së grave afariste zonjën Ružicu Zdravković të ndojmë njohjen për vendin e parë. Zamolila bih potpredsednicu Udruženja poslovnih žena Bujanovca, gospođu Ružicu Zdravković, da dodeli priznanje za najbolji poslovni plan. Zvolite, gospođa Ružica, i zamolila bih gospođicu Jelenu Janić da nam se pridruži ovde. Jako mi je drago što mi je ukazana prilika da uručim priznanje
jednu memorabilnu dramu koju ja bih Jelena radila sama. Inače, ona ekonomista, završila je ekonomski fakultet i sada traži posao. Ja, kroz ovo priznanje, želim da što pre nađe posao i da pokrene svoj biznis. Gjinore Flora, që ta ndajmë një një për vendin e dy. Milana, Milana. Se molë të pot presinë të udrëgjenje, po se më një gjenë, a dhe lindu Flora, Flora Ida, Flori Arida, da uruqit priznanje za drugo mesto, gospođici Jeleni Milanović. Lutë kryetarjen e komunës, dr. Nagi Parife, ta bëjë ndarjen e grantit për Sadije Sparin. Hvala gospođo Maflori i Ružici, hvala Jelenama što su bile najaktivnije polaznice našeg projekta. Također, u prezentaciji projektnih aktivnosti videli ste da su dve naše polaznice sa dobro plasiranim poslovnim planovima registrovale biznise i samim tim stekle uslove za dobijanje grantova u vidu potrebne opreme. Zamolit ću predsjednika opštine Bujanovac, doktora Nagipa Aridija, da uruči ugovor o grantu gospođi Sadije Spahiji i da nam se obrati. Predsjedniče, izvolite, Sadije, pridružite nam se. Gracias.